Rritja e kërkesës së tregut të huaj për profesionistë në fushën e infermierisë vijon të ngjall interesin e të rinjve shqiptar për të kryer studime në këtë degë. Në Universitetin e Qrem Çabej në Gjirokastër, degët e infermierisë së përgjithshme dhe infermieri mami janë ndër më të frekuentuarat nga studentët, të cilët thonë se e zgjedhin si një mundësi shumë të mirë punësimi jashtë vendit. Si fillim ishte dëshira, pasaj pse jo të shkojmë në diku jashtë. Arsye parë është sepse më pëlqente dhe e dyta ishte sepse është një arsye shumë e mirë për të ikur jashtë. Opsione më të mira për një tarë më të mirë. Është një mundësi e mirë për të larguar jashtë për një jetë më të mirë. Tendenca në rritje të sapo diplomuarve për t'u larguar, sipas rektorit të Universitetit të Gjirokastrës, bën që tregu i brendshëm të ketë nevojë për infermier. Programet e infermerisë krahas tregut të brendshëm vitet e fundit, sidomos në vitin 2018-2019, kanë edhe avantazhin e tregut jashtë. Diplomat e Universitetit Qrem Çabej në fushën e infermerisë njihen në tregun evropian. Megjithatë, ende tregu rajonal ka nevojë për infermier, sepse një pjesë e infermerëve të diplomuar më parë lëvizin qoftë brenda vendit, qoftë edhe në tregun evropian. Në Universitetin e Gjirokastrës kryejnë studimet në degët e infermierisë rreth 240 studentë të sistemit bachelor.